Përshëndetje, po nisim kështu edicionin e orës 13 në televizionin publik të Kosovës. Në organizimin e presidentes Vjosa Osmani, sot mbahet ceremonia e dorëzimit të medaljes post-mortum për Bo Biden, djalin e presidentit amerikan Joe Biden, I cili ka shërbyer në Kosovë pas mbarimit të luftës në trajnimin e gjykatësve dhe prokurorëve vendor. Në këtë ngjarje të pranishmeve me një fjalë rasti do të drejtohet Presidentja Vjosa Osmani, gjithashtu përmes një videomesazhi edhe presidenti I Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden, si dhe ambasadori I Shteteve të Bashkuara në Kosovë Filip Kosnet. Në fjalimin e tij të publikuar të premten, presidenti amerikan Joe Biden falenderoi popullin e Kosovës për respektin që ka ndaj Amerikës, ndërsa u zotua se raportet ndërmjet dy shteteve do thellohen gjatë administratës së tij. Përveç marrëdhënieve të mira mes Kosovës dhe SBA-s, janë edhe sportistët që po e bëjnë Kosovën të njohur në arenën ndërkombëtare. Ekipi olimpik I judos është nisur për në Kosovë. Këtë lajm e ka bërë të ditur Kok I cili ka plasuar një video nga nisja për në Kosovë, ndërsa edhe zëdhënësi Kokut Kushtrin Krasniqi ka njoftuar se mbërritja në Kosovë pritet të ndodhë të hëna rreth orës 20. Ekipi olimpik I judos do të arritë hënën në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës në orën 19:50. Kampionet olimpik meritojnë që t'i pritni në mënyrë më të mirë të mundshme në aeroport ose në sheshin e Prishtinës, I cili meriton të stërmbushet, ka shkruar në Facebook zëdhënësi Kokut Kushtrin Krasniqi. Mërgjimtarët po përballen me pritje të gjata në pikën kufitare dhe ujbardhë. Siç është njoftuar nga qendra ndërkombëtare për menaxhimin e kufirit, pritjet për hyrje në këtë pikë kufitare janë deri në 50 minuta, ndërsa për dalje afro 10 minuta. Ndërkohë pritjet në Merdar janë afro 30 minuta në hyrje e po ashtu në dalje njëjtë. Në Jarinje pritjet në hyrje janë 20 deri në 30 minuta, ndërsa në dalje 5 deri në 10 minuta. E bashkëdhetarët tanë që vinë të kalojnë pushimin në vendlindje, me stjerash kujdesen edhe në mirëmbajtjen e ambientit. Ersan dhe Perihane Skënderi, njëra nga ditët e relaksimit pranë familjarëve të tyre, e ndanë për të pastruar lumbarë. E Perihane Skënderi janë vëlla e motër që jetojnë e punojnë në Suedi. Në Prizren ndodhen tani për pushime, ndërsa e kanë ndarë një ditë nga këto pushime që të japin shembullin personal në pastrimin e lumbardhit. Atje ku jetoj, do më thënë punojnë herët me fëmijë riciklinë në senë, janë shumë për para. Po pak ma shumë kujdes, edhe prej angazhim prej qytetarve, sidomos ata vendim marsit. Nuk është puna krejt të këta që po pasrojnë, se po pasrojnë me vëtet, po atje në Suedit vjen një e njoft, ta merë bërlogin, që ato që ja qëtë paradire. Perihania thotë se një gjendje e tillë e kësaj pasurie të vlefshme të natyrës mund të evitohet vetëm në edukimin e hershëm të brezit të ri. Kur vim këtu, drejtën me të thanë, vjen mare prej docenteve pikë parë prej fëmijëve. Unë e brenda ndoshta bëhem e shqetësuar, por e mbaj atë maskën se e di që popullata po irritohet kur po kritikojmë docente, por kur më vetë fëmiju përse këtë ose atë, nuk ki përgjigje, se gjdo njëri nga ne e din që nuk duhemi t'i hedhen këto këtu. Por prapë se prapë e bëjmë. Edhe kjo është për shemblë prej qërdhës duhemi të punojmë për natyren. Pastrimi lumbardit jo rallë bëhet edhe përmes OJQ-ve të cilët apelojnë për mirëmbajtjen e natyres. Dëshirëm të vendosim apo të shpëndojmë mesazhin të mos hudhjes mbeturinave në lumë. Së dhe qavë na do të mundohemi në njëri simbolike të vazhdojmë me aksionin edhe aksionet tjera që pasojnë. Lumi, si ekosistem kryesor I qytetit, do të mundohemi që të mbrëm këtë. Ekosistem të ardhme në afaqat në 3-5 vite tjera është ideja që në fund të kemi edhe troftën mrapa, shka që në më herët kështë. Qyteti I Prizrenit krenohet me lumbardhin, por kujdesi për të është I vogël. Me pak kujdes nga të gjithë qytetarët, ky lum mund të jetë edhe atraksion për fëmijët në ditët e nxehta të verës. Me arsyetimin se nuk kanë para të deponuara në bank, Musli Gucatit, Holanda ja refuzoi vizën për të vizituar baban e tij, Hysni Gucatin, I cili ndodhet si I paraburgosur në dhomat e specializuara në Hagë. Kret kjo, pavarësisht se mbulimin financiar e bën shteti Kosovës në përmjet Ministrisë së Drejtësisë.
Ndaj këtij veprimi reagoi dje organizata e veteranëve të UÇK-s dhe vet djali kryetari të organizatës së veteranëve të UÇK-s. Ka 11 muaj që familjarët e Hysni Gucatit dhe të tjerëve të paraburgosur nga dhomat e specializuara në Hag nuk kanë pasur mundësi të shkojnë për vizitë. Më në fund, kur Musli Gucatit, djalit të kryetarit të OVL-së së UÇK-s Hysni Gucatit, i u dha drita e gjelbër ta vizitoj baban e ti, shteti holandez i a refuzoi vizën. Arsyetimi ishte se Gucati nuk ka para të mjaftueshme në bankë, ndonë se vizita e ti aranzhohet dhe financiarisht mbulohet nga shteti i Kosovës. Ministria Drejtësisë së Kosovës i ka kryer detyrat e veta me përgjegjësi, i ka paguar të gjitha biletat dhe familjarët të cilët kanë pasur të shkojnë për udhëtim për në Holand janë vaksinuar me kohë. Edhe vendimi i autoriteteve holandeze ka qenë një padrejtësi shumë e madhe sepse po tregojnë se janë jo korrekt sepse është bërë thuaj se një vit që ne nuk kemi pas kontakt fizik me babain tonë, edhe është diçka shumë diskriminuese nga ana e tyre me na mohu gjoja se nuk kemi e mjetet mjaftueshme financiare me shku edhe me vizitu në qendrën e paraburgimit. Drejtues të organizatës së veteranëve të UÇK-s deklarojnë se ky refuzim është tendencioz. Ata thonë se janë të informuar se vetëm vajza Jakub Krasniqit, deri më tash, ka pasur mundësi të vizitoj baban e saj në gjykatën speciale. Qoftë se i merë i arreston njerëzit pa kur farë dokumente, as dokument identifikimi dhe i dërgon burg dhe nuk ju mundësohet familjarë që shkojnë të vizitojnë, dhe më thonë për i krasojnë me qytetarë të tjerë që ju duhen viza për të hyrë atje. Dhe më thonë është vetëm padrejtësi dhe kjo padrejtësi që si që ka ndodhë familjës Gucatit do t'ju ndodhë të tjerë. Ndërkohë, gjykata speciale ka njoftuar se nga 15 korriku do të lejohen vizitat familjare për të paraburgosurit dhe kjo bëhet në përmjet Ministrisë të Drejtësisë, e cila garanton për shpenzimet. 14 fëmijë dhe 5 gra shqiptare të bllokuara në kampet e luftës në Siri kanë mbërritur në Shqipëri. Operacioni për kthimin e tyre është kryer në bashkëpunim mes autoriteteve shqiptare dhe libaneze. Kryeministri Edi Rama pas kthimit në Rinas ju drejtua mediave ku dha detaje rreth operacionit, ndërsa shtoi se do të vazhdojnë me operacionin e radhës për të rikthyer shtetasit shqiptar që gjenden në kampet siriane. Ndjekim në vazhdim deklaratën e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama pas kthimit të 19 shqiptarëve nga kampet e luftës në Siri. Kjo është ora që përmbyll një operacion të jashtëzakonshëm që na jep mundësinë të shojmë drejt shtëpive 19 bashk adetarë të tjerë nga kampet e ferit në Siri. Këtë herë 5 gra dhe 14 fëmijë, të cilët mundëm t'i shkëpusim pas një përpjekje të gjatë, një operacioni të ndërlikuar me shumë vështirësi dhe jo pak rreziqe, dhe nuk diskutohet fal ndihmës së posaçme nga konsulli i Ynderit në Liban, zoti Mark Rab dhe generali Abasi. Partia Demokratike e Kosovës po akuzon qeverinë e Kurtit se ka bllokuar vendin aspektin ndërkombëtar. Partia më e madhe opozitare e quan përjashtuese ndaj spektrit politik qasjen e kryeministrit Kurti në raport në dialogun me Serbinë. Kosova është bllokuar në aspektin e saj ndërkombëtar, nuk kemi lëvizje ndërkombëtare të Kosovës në fuqizimin e saj, fuqizimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Vendi është në status quo dhe në aspektin ndërkombëtar. E kuptoj që në raport me Serbinë do duhet që të jemi shumë më të fuqishëm në takimet tona të formateve të tilla, sepse po bëhet fjalë për një agresor i cili gjatë gjithë kohës tenton që të bllokojë subjektivitetin ndërkombëtar të Kosovës, bllokoj Kosovën e icit e saj, por kjo qasje e zotit Kurti përjashton natyrisht spektrin tjetër politik.
Ministria e Shëndetësisë, bazuar në të dhënat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 92 raste të reja me COVID-19 në Kosovë. Sipas njoftimit, janë shëruar 16 qytetarë, ndërkaq në 24 orët e fundit janë dhënë 15221 dozat e vaksinës kundër COVID-19. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike u ka bërë thirrje sërish qytetarëve që të vaksinohen. Sipas institutit, me vaksinim do të kalohet më lehtë vala e re që mund të shkaktojë variantin Delta i koronavirusit. Një person ka humbur jetën gjatë një aksidenti trafiku që ka ndodhur mëngjesin e së dielës në aksin rrugor Malishev Arllat pikrisht në fshatin Tërpez. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësi policisë e Kosovës për rajonin e Gjakovës Nysret Gjurkaj, i cili ka thënë se në aksident janë përfshirë dy vetura me shras një 74 vjeçar ka humbur jetën dhe dy persona të tjerë janë lënduar. Sot rrethorës 7:14 në aksin rrugor Malishev Arllat pikrisht në fshatin Tërpez ka ndodhur aksident komunikacioni mes dy veturave me përfundim me fatalitet. Në vendin e ngjarjes ka ndalë njësia e trafikut rajonal, zjarfiksi dhe emergjenca. Sipas mjekut kujdestar i dalë në vend ngjarje ka konstatuar vdekjen e një personi BG rreth 74 vjeçar si dhe lëndimin e dy personave, ka thënë Gjurkaj. Ministri i Mbrojtjes i Kosovës Armend Mehaj ka deklaruar se kanë realizuar me sukses operacionin për lokalizimin dhe shuarjen e zjarreve në zonën pyore të Shtupeqit të Madh në rajonin e Rugovës. Mehaj ka thënë se qytetarët nuk ka nevojë të shqetësohen dhe në rast të ndonjë rishfaqjeje të zjarrit, ata do të intervenojnë më njëherë. Nga dita e premte deri më sot, rreth 50 hektar pyje janë përfshirë nga zjarri në një pjesë të parkut nacional Bjeshkët e Nemuna. Ndoqët lajmet orës 13:00 me treja të fundit takohemi në edicionin e radhës e deri atëherë mirupafshim.